Bashkia e Shkodrës nuk ka vënë asgjë, me fjalë kemi ra dakord. Bashkia do të sjellte shumë shpejt projektin e rikonstruksionit, paktën atë punë mund ta bante, sepse nuk i kërkonte ndonjë financim mall, por nuk e bëri. Edhe pastaj kjo punë u ban nga Ministria e Kulturës. Pas kësaj deklarate në Star Plus, Bashkia e Shkodrës ka reaguar përmes shefës së zyrës urbanistike Saida Shllaku, duke treguar se Bashkia e Shkodrës ka qenë pjesë e rëndësishme e bashkëpunimit për rikonstruksionin e teatrit Migjeni. Në lidhje me projektin e teatrit Migjeni, Bashkia Shkodrë që në fillim të procedurave që kryhen nëpërmjet fondit të zhvillimit të rajoneve, një nga prioritetet e bashkisë ka qenë dhe projekti i teatrit Migjeni. Bashkëpunimi jon ka qenë shumë korrekt dhe tash mënyra se si interpretohet është gjë tjetër dhe di të them që vetë personalisht me projektus apo edhe me përfaqësues të kryeministrisë kemi qenë në zyrën e zëvendës Ministrit të Kulturës pikërisht për të diskutuar këtë gjë dhe përderisa prezenca jon është pjesë e diskutimeve dhe e mbarvajtjes së punës nuk tregon që bashkia nuk është bashkëpunuese. Shllaku tregoi se ku konsiston konkretisht bashkëpunimi nga ana e Bashkisë së Shkodrës. Fakti që Teatri Migjeni është edhe objekt monument kulture i kategorisë së dytë, na kushtozonte që ky lloj projekti kërkonte edhe një specializim më të madh dhe për këtë arsye ne aplikuam pranë fondit të zhvillimit të rajoneve dhe nismës së qeverisë për të qenë pjesë e këtij projekti. Aktualisht, kjo kërkesë e bashkisë u mor në konsiderat, u realizua projekti nga një studio projektimi, për të cilën është miratuar edhe fondi që është 85 milion lekë të reja. Tashmë projekti për rikonstruksionin e teatrit me një fond prej 860 milion lekësh është realitet, po ashtu edhe miratimi i pjesës së parë të këtij fondi prej 170 milion lekësh. Ndoshta kjo është më rëndësishme se sa përcaktimi se kujt i takon trofeu i këtij teatri.